tjetër që ajo që ndodhi ishte skandaloze. Po më falni, po çfarë duhet të bëjë më shumë një shtet kur ndodh diçka e tillë? Sepse në fund të ditës as një shtet, as shteti më i përparuar dhe më demokratik nuk matet me gjërat që edhe ndodhin, por matet me mënyrën si reagon. Se kudo ndodhin gjëra. Sidomos në vendet që janë vendet lira, demokratike etj. etj. Atëherë çfarë duhet të bëjë më shumë qeveria dhe shteti? Arrestimin e personit, vënien në ndjekje penale të gjithë rojeve të sigurisë private aty, heqjen e licencës kompanisë sigurisë private, shkarkimin e drejtorit policisë të Vlorës, vënien në hetim të gjithë zinxhirit në policinë vendore të Vlorës për atë indiferencë që treguan aty. Tani çfarë duhet bëjmë? Dhe si mund të vazhdohet të thirret kjo gjë? A nuk ju duket pak e çuditshme kjo? Unë mendoj që në fakt nuk është e çuditshme, sepse është manipulim. Dhe pastaj nga ana tjetër, ky është një moment tjetër për të kujtuar se sa herë jemi nisur të bëjmë gjëra pak më të mëdha se sa ato të zakonshme, gjithmonë kemi hasur në lloj-lloj kundërshtirash.